Rezoluta e propozuar nga Tauland Balla për ndërhyrjet e huaja në proceset elektorale dhe disinformimin, u miratua nga Komisioni jashtëm. Kush është dakord të parimë rezolutën? Kundër? Abstenim? Miratohet. Balla përsëriti sërish rrezikun rus, duke u referuar dhe hetimeve për kontratat e lobimit të Partisë Demokratike. E kemi ligjin për financimin e partive politike kemi. Si ka mundësi që Partia Demokratike merë nga Binjata Trejt $500,000 për lobingu në saj politik jashtë kufive të Shqipërisë? Por ish-ministri jashtëm Ditmir Bushati e kritikoi sërish mazhorancën ku bën pjesë edhe për këtë nismë. A i tha kryetarit të grupit të ti parlamentar se po ndishte metoda komuniste me rezolutat të tila. E ka thënë drejt Edi Rama, s'ka nevojta themi as njëri nga këtu. Që se kemi, nuk i qërojme sapet ne politikish me Lulzim Bashën duke përfshirë aktor tjerë. E ka thënë publikisht. Pavarësisht debateve, rezoluta miratua pa as një ndryshim, dërsa Bushati nuk u bë pjesë e votimit.